Disin këto zgjedhje është mundësia që online të bëhet kërkesa për kaqësh ndrimi i qendrës votimi, dikun deri tash që po flasim janë dikun rreth 2500 aplikime online për ndrimin e qendrës votimi dhe në mënyrë sistematike janë duke verifikuar secili secili votues potencial që aplikon për ndrimin e qendrës së votimit. Përzgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës do të kenë mundësi të votojnë 156.031 votues të rinj, 100 prej tyre, do të thotë 118.000 votues që pas zgjedhjeve viti 2014 kanë mbushur moshën 18 vjeçare, dhe që do të mbushin 18 vjet deri me datën 19 qershor 2017. Dhe po ashtu 37.718 votues të regjistruar për herë të parë dhe votues që kanë marrë dokumentet e Republikës Kosovës pas zgjedhjeve të vitit 2014. 33.542 emrat votuese janë larguar pra prej zgjedhjeve të vitit 2014 dhe deri tash, pra janë larguar nga lista votuese 33.542 emra. 19.796 emrat votuese janë larguar për arsye të sa ata tashmë kanë hequr dorë nga shtetësia. Si rezultat i krijimit të qendrave treja të votimit, divizioni i shërbimit votuese ka caktuar 84.510 votues nëpër këto qendra. Por sa i takon votimit jashtë Kosovës, deri me datën 22 maj përmes emailit, ne kemi pranuar përmes emailit dhe përmes postës 19.818 aplikacione. Do bëjmë një shqetësim që lidhet me pranimin e 3.890 apo sa ishin të aplikacioneve mbrëm në orët e vënshme, para se të përmbyllet afati i aplikimit nga Serbia, në mënyrë të pasqarune nga sekretariati, në mënyrë të grupuar të thëja, të gjitha thujse me një dërges, për mu është dërges e kundërleshme pa dyshim. Ne gjithë e dim që në bazë të ligjit votusi bën kërkes për regjistrim në mënyrë individuale dhe si vullneti ti, duke ashma tepër përmes postës, ashma tepër përmes postës, e tepër ta, si që kemi thënë dhe kemi bërë një konstatim si KQZ, mund të dërgoj aplikacionet me një dërges në këtë rast në e-mail për familjarët e ngushtë të njëtës familje. Personalisht mendoj që KQZ-ja duhet me i pezullu këto 3.890 aplikacionet të ardhura nga Serbia në mënyrë të pasqaruar. Duhet sigurohemi që në çfarë mënyrë kanë ardhur në Kosovë, a janë pranuar nga posta e Kosovës në mënyrë të rregullt si dërgesa postare, apo janë sjellë në Kosovë në mënyrë fizike, apo aq më tepër janë mbush në Kosovë e janë dërguar në formë postare të KQZ-s. Kjo është shkelje e rëndë, personalisht mendoj që duhet me bëj ftesë policisë dhe prokurorisë në mënyrë të veçantë me hetu shpejt këtë aktivitet, që KQZ-ja më u siguru që këta votues janë të ligjshëm, këto aplikacione janë të rregullta dhe mandej me jam mundësu edhe votimin nëse konstatohet që unë dyshoj që mund të konstatohet një gjë të tjetër. Komisioni qendror zgjedhor ka marrë në vendim, i ka marrë ato apate dhe ju ka përmbajt aty në apate. Dhe as njeri, as tjetëri këto ma shumë, as ma pak, nuk është marrë me, apo nuk ka qenë ma shumë, apo ma pak i përkushtuam që t'ju dilet të ndime dhe në një servis mërgatës që të votan. Ato e në apate sepse jemi në zgjedhjet jashtëzakonshme, janë apate të shkurtuame
dhe nuk mund të bëhet tash një kauz politik apo të shfrytëzohet nga kushdo qoftë dhe të sulmohet KQZ-ja në rastin që ose janë kundër kësaj, ose janë kundër mërgatës, ose janë subjekte të ndryshme politike kundër mërgatës, se s'ka asgjë të vërtetë. Sa i përket anës tjetër, vendimet që kemi marrë në KQZ, grumbullimi i aplikacioneve në vend votim, si kemi marrë, një qëndrim. I përmbajmë qëndrimi që kemi në KQZ. Me e-mail mund të aplikon njeri për antarët e familjes si kanë adresë. Jo 700 aplikacione, po asesi edhe në anën tjetër që tash e ngriti Adnani këto çështjen e 3.000 apo 4.000 plikove që kanë ardhë me postë, realisht po vendoset një dyshim se si kanë ardhë. Sigurisht që sekretariati e din, dhe unë konsideroj që çdo aplikacion që ka ardhë në mënyrën e rregullt në atë sipas vendimeve dhe qëndrimeve të KQZ-s, duhet shqyrtohet që është jashtë konditave dhe vendimeve dhe qëndrimeve të KQZ-s duhet hudhen. Nuk është të ndeshme që KQZ-ja të atakohet për interesat subjekte politike. Subjektet politike duhet ta dinë që kur kërkojnë gjëra të jashtëzakonshme, edhe proceset pastaj na i kemi të jashtëzakonshme. Ne kemi miratu disa afate me të cilat të gjithë antarët e KQZ-s janë pajtu që ato afate janë të drejta dhe askush nuk ka kërku në kohën e duhur që të kemi afate shtesë. Pak një lloj hetimi po qyt të mbrëmshëm do të më bëj. Pastaj mendoj që KQZ-ja do të marrë një vendim meritor për këtë, duke mos i acenuar drejtën asnjë votuesi që të përfshihet në proces zgjedhor. E dyta, sa i përket këtyre 3.890 aplikacioneve të ardhura nga Serbia. Ne kemi pas në mënyrë sporadike raporte nga sekretariati për numrin e aplikacioneve që kanë ardhur për të regjistruar si votues jashtë vendit. Ne e dim prafërsisht që në raportin e para fundit kemi pas një shifër prej 10 ose 12 mund të gabohem të apo 6 të aplikacioneve që ishin pranuar në mënyrë të rregullt nga Serbia dhe pa pritmas në fund të ditës mbrëm në orë të vona vinë 3.890 aplikacione. Edhe është për të ardhur keq që diskutimi nuk orientohet mbi lishmërinë dhe vërtetësinë e këtyre aplikacioneve. Dohën, ne duhet shqetësomi, dhe kjo është për mu, ka prapavi kriminalin në këtë dërgjes. Dohën, duhet më ditë qartë, kush i ka sjellë në Kosovë, gjëja e parë që është e papranueshme që nuk mund të dërgoj një person komplet aplikacionet për një trup të caktuar votusish. Dohën, gjëja e qartë, ashtë ma te për mes postës. Ashtë ma te për mes postës. Në shërtojmë dhe ty në aplikacionet për servisë. Mu absolutisht më intereson çka kanë shënuar ata në aftësi të plot ashtu siç e ka bërë gjithë, domun besojnë punën e tyre. Sepse ata e kanë dëshmuar se gjithmonë e kanë bërë punën, kanë aplikuar brenda afatit ligjor. E kuqot absolutisht e po e bëjmë për këtë arsye se po mundem me pas çase. Nuk e kanë thonë se e bëjmë janë që kemi në divizionin e zgjedhjeve dhe të shojmë ajo në votues, ajo është mbetet në shqytimin e tij. Faleminderit, na ti lejo.